Gjykata e Durrësit caktoi masën e sigurisë arrest në burg për 44 vjeçarin Rezar Tabazaj, i cili në fundjavë, në gjendje të dehur, goditi me makinë automjetin e policisë gjatë tentativës për t'u larguar. Abazaj pranoi veprën penale në gjykatë dhe shprehu pendes, ndërsa avokati mbrojtës tha se klienti i tij ka kryer të njëjtën vepër edhe 2 muaj më parë, për të cilën kishte masa shtrënguese detyrim paraqitjeje. Ai nënvizoi se ka qenë në efektin e alkoolit, në fakt dhe shumë gjëra nuk arrite t'i mbante mend. Ishte edhe rasti përsëritur, në fakt se edhe 2 muaj më parë i mbrojturi Pejmej kishte kryer të njëjtën vepër, tek kësaj radhe përveç shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor, kishte drejtimit pa rregull të automjeteve, kishte kryer edhe një vepër tjetër, atë të kundërshtimit me dhunë punonjësve të rendit publik. Gjykata vendosi arrest në burg për shkak të përsëritjes së veprës dhe rrezikut që paraqat. Incidenti ndodhi mbrëmjen e së shtunës në zonën e ish Kënetës në Durrës, vetëm pak metra larg vendut ku më parë kishte ndodhur një aksident tragjik, që la të vdekur 2 të mitur dhe plagosi një tjetër. Patrulla ishte njoftuar nga banorët për një drejtues që lëvizte me shpejtësi dhe në mënyrë të pakontrolluar, ndërsa gjatë ndjekjes, Abazaj ka lëvizur mbrapsk dhe ka përplasur automjetin e policisë.